Shokët dhe shoqja më mbrëmë, po japim revistën televizive. Armiqët e jashtëm dhe të brendshëm nuk ndalojnë sulmet e tyre ndaj adeut ton socialist. Ata i kanë hanë në sy arritjet madhështore të partisë tonë dhe udhëheqësit të lavdishëm që kanë ngritur emrin e vendit tonë në majat më të larta. Të bërtym nga xhelozia për stolat tanë inteligjent të Vlorës, për qendrën e qytetit turistik të Bulqizës dhe për palmat që do zvendësohen me pisha, nuk ka lënë gurë pa lëvizur për të mbajtur në gjirin e tyre imperialist katër ushtarakët tanë. Propaganda e tyre bëri që katër ushtarakët tanë të braktisin jetën e ndritur në adeun tonë socialistë për gënjeshtrat imperialisto-revizioniste. Ne i themi të gjitha agenturave të huaja si Mi-16, CIA, SIMI, UDB-ja, QQTM-ja, KGB-ja, PIRNT-ja e të tjerë, se ne nuk na tremi. Edhe si kur të gjithë kuksin të mashtrojnë për të vajtur në Gjermanin imperialiste, ne kemi votuesit e shoqes Elmonela Felaj dhe Elisa Spiropali, që janë gati t'i vënë gjoksin sumës si turku punës. Më fani, gishtin sumës, më fani, natën e mirë.